të kemi një uh, proklamim qeveris me një legjë të ri cili po përgatitet dhe të shkojmë kuvent të për të uh, minatuar, dhe ka kaluat të pjesët e komisioneve parlamentare, ligjë për investimit strategjike me cilin qeveria thot që do të cilë investitor të mdhejnë, përshka këtë uh, këtyre procesve bërokratike cilet ka pasur në të kaluaren, me gjithat prapë se për të nëshuar një kontrat edhe në këtë rast duhet të kalojnë për gjithë atë vijen parlamentarët dhe të miratohet deri në parlament, ja, dhe prap, ka një ndryshim nështë e të emrimit të saj, po jo të procedurave se da e kanë qunë në dështim konkret për shumë telekomin me dyher. Po, unë mund të themë se dhe privatizimet të, të quaj të dështuara në këto kompanjit e mbajet dhe tani, ishën dhe bazuara në investor strategjik. Të në thotë Kosova dhe që ka një përvojë, komunikimit me investitor strategjik, por nga një platform konkuruse. Në thonë, gjërë me tani ne, ne nuk kemi pasa si luksi që privatizimin e post të bëjmë duke biseduar vetëm me një partner. Hmm. Sepse nuk kemi qenë sigur së pari që farëshmimi dhe të kemi edhe sa, sa posta, sa populata dhe të përfitoj, duke për, përfshirë dhe përfitimit e punëtorve. Hmm. Tani, po mendojët se aprovimin i ligjit tjilë, duhet të themë, i pa njohër në shtetë të Balkanit për e një mark, mm -hmm. marë duhet të them. Ga ku shë kanë marrë shemëll? Shë që kjo është një të nëtim, ja kinë se ne pëngutemi të bojmë privatizimin e disa nërmarëve të rëndësishme e Kosovë, duke biseduar birokracia e Kosovës me me, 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 me investor strategik. Direkt. Direkt. Do më thonë, kjo është në gjash me diqka si me uh, të ndërët një burimorë. Do më thonë, modeli, i tilë, me ndohet se biseda direkte mund të shmang trafiqet e korupcionit dhe të keshpërdorimeve, Unë nuk besoj që me këtë do të, do të, do të arrije diqka me shumë, sepse po duham të privatizojmë kompanit e duhet të përmisojmë mjedisin biznesor për tërë bizneset.